Sara Gjordeni kërkon dijes publike Kjera Titos dhe jetmirit menaxherit të Bardhit, ja çfarë tha për të dy. Në komentit e për i rëndi, Sara Gjordenit për ish banoren e Big Brother VIP 2, Kjera Tito, teksa shprehej, hundët dhe buzën, unë kom tre eksa, Kjera 13, e të qarkullo, ishte te për i rëndë. Teksa më së fundmi duket se Sara ka vendosur të reagoj për komentin pasi është qetësuar. Teksa u shpre, ndjes për atë koment do të meriton të çdo grua që do ishte në vendin e Kjarës. Teksa vazhdoi, a e dini pse, sepse nuk ishte iniciuar nga unë, nëse do ishte iniciuar nga unë, absolutisht do të isha shumë e prekur, por unë nuk kam asgjë personale, nuk e mendoj fare dhe ndonjëherë ato krahastime më janë dukur pa sens, por mendoj që ndjesën për atë koment do e meriton të çdo grua që do ishte në vendin e Kjarës. U shpre Sara, që duke e tërhiqur nga deklarata, teksa kujtojmë se kjo deklarat solli edhe fundin e marrëdhënies midis Bardhit dhe Luizit, që kishin realizuar edhe një këngë dhe pritej nga dita në ditë të postohej. Tani pritet edhe reagimi Kjarës dhe Luizit, ndërkaj Sara duket se ka qenë tepër e hapur pas lajmit të madh për shtatzanin edhe të sqaroj situatat dhe kish kuptimet në rrjet. Teksa përveç Kjarës ish banorja u shpre edhe për marrëdhënien e komplikuar me jetmirin, menaxherin e Bardhit. Ish banorja shprehet se nuk ka marrëdhënie me të dhe nuk beson se do ketë ndonjëherë. Megjithatë ajo tha se ka respekt për hatër të Bardhit. Teksa u shpre, në momentin që kam dalë, kam parë që jetmiri gjatë kohës që unë isha në garë, gjë që mua më duket shumë e pa drejtë, ndërkohë që një person është në garë, ti vazhdimisht të postosh më për atë person, ndërkohë që unë nuk e shikoj nga atje ku jam, nuk të njoh as nuk më njeh, dhe përveç kësaj edhe në premisione ka thënë fjalet e ti, sigurisht që unë nuk isha vajza më e mirë në botë, dhe pse nuk më njihte, unë isha vajza më e mirë në botë. Unë nuk kam asë një loj marrëdhënie me jetmirin dhe nuk besoj se do të kemë do njëherë, përveç respektit që ai ka investuar të partneri im, kur Bardhi nuk ka patur asgjë, po përveç respektit të Bardhit, nuk kam asë një marrëdhënie me të, u shpresare lidhur me jetmirin.